kush mungon. Alessio. Egi, Edisa. Egi është. O Egi, Nikol. Nikol, Edisa. Leta. Alessio. Banane living. Zak. Dhe që Gert nuk do flerë sonde. Alessio. Hajde Lali. Tashi. E ka dy shokë të... A është e bukur Dy shokë të treshës. Kam nevojë shumë për aktoritet. Një koqo. Hajde, koqo, hajde. Zoti ma shtohet. Jepi, koqo, jepi. Zoti ma shtohet. Po, jepi, koqo. Jepi, Gjithë. koqo, jepi. Gjitha më shtohet zoti. O, koqo, të shtohet. Zoti më shtohet. Edhe juve. Po të bëf Edhe kjo juve inshallah. Të bëf kjo elmoj, se ka për Edhe koqo. juve inshallah lufton zoti. O të bëf kjo elmoj, ka ndryshuar elmoj, ka për koqo. E për si koqo e Olgës. Se ti përcakton fakt mua. Se si fletë në Përcaktoj Po ju Mazio. se respektoni veten e juve, për respektoni zarfin ju. Ju për respektoni zarfin. Ju veten e juve se Bravo, respektoni bravo, me briket. Ake zarfin o burri dashur, jepi zarfin. Pesor tu na pasë. Na bëdhe Banor! Ngrihet zëri, bravo. Si që do tradita e Big Brother VIP, rikthehet dasma. Por, ndryshe nga herët e tjera, këtë vit dyshen që do të martohet, do të zgjedh publiku përmes një televotimi që do të hapet nesër. Kujdes, në këtë televotim nuk do të përfshiheni të gjithë, por vetëm ata që vendosin bashkarisht si dyshe, duke vendosur emrat në vazon që gjendet në shtëpi. Vetëm dyshet që bien dakord për të shkruar emrat, do të bëhen pjesë e televotimit. Keni 60 minuta kohë për të vendosur me njëri tjetrin. Atëherë, mundem t'ju shpjegoj edhe dy gjëra, ju lutem. Atëherë, mund t'ju shpjegoj edhe dy gjëra tjera që më ka thënë vllai i madh. Roger, të lutem. Apo... Atëherë, dy gjëra të tjera që më ka shpjeguar vllai i madh. Nuk është problem nëse jeni në një raport, pra jeni të martuar apo jo, mund propozohen dhe emra që janë të martuar, nuk është asnjë problem, por duhet pranuar. Pra, nga çifti që përzgjidhet, secili nga çiftet duhet të bjerë dakord me njëri tjetrin që do të realizojnë dasmën. Kemi vetëm 60 minuta kohë. Ose Lini se ma theve zemën. Po apo jo, se s'po marrë përgjigje. Brekena, mund të martohemi bashkë? Romiri. Greta, mund të martohemi bashkë? S'kam këtë tjerë. Vetëm ju treja doja. Bashkarisht, Vetëm ju treja doja. duhet të zgjedhë një qift, dhe qifti më pas duhet vendosin nëse pranon apo jo të martohet me dëshirën e tyre në dasmën e Big Brother. Atëre, Selmali nuk i Senardo me Juelën, a pranoni? Të pak mali këdo, të japim përgjigje. Po, a pranoni? Roger ndjej. Filluar ora maksimumi që mund të dalin. Kështu që unë këtë pikë lojës nuk e ndjej me bo dasmën. Veç për ta bëa, kupton. Nëse është një gjë që unë filloj me ndjej shumë për një person, e gjitha është ndryshe. Po për ta bëu thjesht për lojë, unë nuk du ta bëj për lojë. Ke thënë edhe ti vetë që nëse nuk është një gjë që... Unë kam thënë, në qovë se kjo vajzë s'ka pëlqim për mu, unë se du. Tash unë po të them ty, Unë ta thash për unë kam dëshirë me propozu emrin, në qoftë se do ti. Me që jemi Big Brother, sa për show, me që është diçka e bukur. Në këtë pikë të lojës, nuk e ndjej me bo, se thjesht kam qef që në qofë se do ndodhin e herë me bo, është se ndjej shumë për atë person dhe realisht e ndjej me bo. Në këtë pikë të lojës, veç për lojë nuk e ndjej me bo. Po jo për lojë është më sësë është... Po them që për lojë, dasma jashtë po mirë, po për lojë nuk e ndjej me bo për lojë. Ke 58 minuta e 36 sekonda për të bërë. Nuk ka vash për gjithë. Unë ta bëna propozimin.